2023 është një vit i rëndësishëm, një vit zgjedhor. Partia Demokratike sapo e sqaruam dje tashmë se si është realiteti i saj. Si e shihni Partinë Demokratike? Si e shihni Zotin Berisha, Zotin Ali Beaj, do të ketë një bashkim, do të ketë negociata, do të ketë dy kandidat. Dhe si është qasja e tyre përballë majorancës? Ne padoshi si rëdhimi i procesit të parakoshëm. Preliminare që u bë, jemi futur në fushat. Në fakt, jemi akoma 2 muaj para fushatës. Ta kuptojmë, nuk fillojnë 7 muaj për para fushatat elektorale. Po pse fillojnë para 7 muaj shkip? Se mos haroj që kemi qendëtetor që jemi futur në fushat elektorale që e bën PD-ja duke zgjedhur kandidat e vetë. Nasnjë vend nuk do të gjej tillë, zgjedhjet gjithmonë bëhen që në muajin e tretë ti kesh gati kandidat, po në muajin e tretë. Sepse 3 muaj janë jo shumë, po janë shumë për të bërë fushat elektorale. Ne i kemi zgjedh tani dhe do shohësh për 2 muaj këta kandidatë që u zgjodhën s'kan ç'bëjnë, se çfarë do bëjnë? Se s'ka fushat elektorale. Pra, deri në fushat elektorale natyrisht Shqipëria ka zhvillime. Dhe ka zhvillime të cilat lidhen me mbi të gjitha me atë fakt që sapo e diskutuam tani, cilët do të jetë fati politik i këtyre partive? Por kush e shpejtoi fushatën elektorale dhe për çfarë arsye? Dhe këtu fillon debati. Sepse këtë fushatë elektorale në mendjen e njerëzve futi Sali Berisha, për çfarë arsye? Mos harojmë Sali Berisha zgjodhi eliminare 2 ditë përpara se të bëhej samiti. 2 ditë përpara dhe shpalli më njëherë një protest në samit. Pse? Sepse problemi i Sali Berishës nuk është Partia Demokratike. Po si duhet fare Partia Demokratike në kuptimin e forcës së saj, sepse ai e ka këtë. Ati i duhet marrëdhënia me ndërkombëtarët dhe mbi të gjitha kapja në një moment caktuar në një gozhd ku të thotë ja ku e kam një ndërkombëtar i cili më mbështet. E ka deri tani. E pat në 6 dhjetor. Bojkoti plot për Sali Berishën. Edhe mediat dhan një kronik ku asnjëri nuk tha lideri i opozitës, po thanë protestuesi, drejtuesi i protestës dhe zyrtarisht ambasada amerikane, gjermane dhe përgjithsisht Komiteti Evropian nuk doli lideri i opozitës. Por lideri opozitës i duhet Saliut, sepse e vetmja luftë që po bën Saliu është të marrë konotimin lideri opozitës. Dhe në këtë kuadër procesi vazhdon. Çfarë do të ndodhë në këto 2 muaj? Në këto 2 muaj jemi në kuadër në një procesi që ndodhi para vitit 3 ku u zgjodh kryetari i RIS-pakut ose drejtuesi i RIS-pakut, se themi kryetar. Zoti Meçe, me apo pa mbështetjen e ndërkombëtarëve, edhe në varësi se si do të jenë dhe vendimet e gjykatës, Sali Berisha do të futet në këtë zgjedhje. Jo, do të jetë në logon e Partisë së Lirisë. Jo, se dim. Sikurse në 6 mars. Nuk e dim. Po, nuk e dim. Kjo është mënyra, kjo është mënyra që jo, i mbetet. Jo, s'është e mënyra, është njëra nga mënyrat. Është njëra nga mënyrat sepse thash, njëra nga mënyrat është do futet me logon së shtetia. Që cilën ne kemi parë dhe kjo është e kemi në dorë. Kjo do të ndodhë në një moment. Pa do futet Sali Berisha në zgjedhje? Si individ apo mund të dalë një proces që ta pengojë Sali Berishën që të futet në zgjedhje? Individi Sali Berisha? Ne mos harrojmë që kemi 2 muaj kohë derisa të fillojë procesi. Mund të ketë një proces të tillë, mund të gatuohet një proces të tillë. Po diskutojmë. Sot në SPAK janë 4 çështje kundër Sali Berishës. Për të mos lejuar fare Sali Berishën të futet në zgjedhje. Sot në këtë moment që flasim në SPAK janë 4 çështje kundër Berishës, drejt për drejt kundër Berishës. Është 20 janari. Po. Por e dini çfarë thotë në një demokraci të vrasë qytetarët e tu? Nuk ka shpëtuar në botë asnjëri që në demokraci ka vrarë qytetarët e vet. Ju vetëm kaq do të thoni. Nuk po them ç'i e bëri siç e bëri, por më thuaj një vend demokraci, një vend demokraci që ka vrarë qytetarët e vet dhe gjithë ajo administrat urdhëdhënëse ka shpëtuar. Sa do fajtor të jetë qytetari? Nuk vritet. E ka drejtësia shqiptare që nuk ka hedhur dritë. Po ja pra është çështja në spak tani. Pse? Dakor. Po pse ndodhi gjë e tillë? Sepse po flasim pas shumë vitesh. Po flet pas shumë vitesh ti, por të them një fakt un, që nga 11 anëtar gjykatës kushtetuese përpara një viti të 11 janë shkarkuar. Kush do mbaj përgjegjësi po bëj pyetje? Pjesë reformës në drejtësi. Jo, s'është pjesë reformës në drejtësi, se bëj analizën tjetër un. Këta të 11 që u shkarkuan, që ishin të padgjën, të padenjtë, të ishin në krye gjykatës kushtetuese. Çfarë misioni kishin në krye gjykatës kushtetuese? Mos harrojmë që është bërë një votim 15-0 në gjykatë kushtetuese për të mbrojtur një çështje që ne e pamë sy. Atëherë, pse u ndërtu ky sistem drejtësie për të mbrojtur pikërisht këtë që po themi ne është vonë? Dhe pa shkatruar atë sistem, prandaj alatët tan e kapin lepurin me qerë, themi ne. Bën sistem në drejtësisë. Mos harrojmë që deri ditën e fundit, kur e prokurori e Tiranës ishte informatore kryesore,
e burimeve në Parti Demokratike. Pra në vënd që të kryen të misionin e prokurorës, ishte informator e burimeve e dosjeve në Parti Demokratike. E kjo si i quni juve, po kur ishte kjo para 2 muajsh? Ja pra procesi drejtësisë, sepse këta njerëz kur larguan nga pushteti, gjën e parë që bën, blinduan sistemin e drejtësisë i cili në cirkull është 7 vjet. Në cirkull është 7 vjet. Mirë, ja të zgjedh pak dhe mendimin e zotit Saliu. Zoti Saliu, për sa i përket zgjedhjeve, zgjedhjeve lokale dhe mundësitë që ka Sali Berisha për të bërë pjesë e tyre. Çiko, ndryshe nga zoti Meçet që shën ndonjë skenar apo shën mbas 2 muajsh nuk e di çfarë mund ndodhi, unë e shoh sigurt pjesëmarrjen e Partisë Demokratike si. Aktuale, po flas me zotin Berisha në zgjedhje, ëh. Si. Po, me shanset janë që të vazhdohet e njëjta skema ajo që u ndodhi dhe në 6 Pra në logon e Partisë Lirisë në rast se gjykata nuk jep të drejtë. Kjo është e sigurt, njëri nga variantet. Në drejtë është. Po, më pas zotë Saliu se ka një shkëputje, ndoshta me për efekt internetit. Edhe njëherë ju lutem? Dhe do e thoja këtë që në hyrja e zotit Berisha në koalicion, me cilin do qofë se aktualisht jetë vetëm partia e Lirisë, por në bisedime parti që kanë qenë pjesë e koalicionit opozitar, si me zotin Mediu, me zotin Duka, me zotin... Pra janë bisedime për tyrë një koalicion të madhë dhe ende për përflitit që nuk ka vdekur ende shpresa e fundit sa i përket mundësisë të dalis me një kandidat në Partinë Demokratike. Pavarësisht se publikisht përfliktet një përçarje madhe, me sa di angazhimet për dalë me një kandidat të vetë dhe bisedimet vazhdojnë ende edhe në Pra mund ketë, po më thoni që mund ketë një tërheqje nga kandidatët e Ali Beajt, ata që kanë dalë deri tani të paktën, mund të tërheqen? Ata që kanë dalë tani dhe që kanë dalë tani janë fare të pakët, sepse kemi parë ku kanë dalë dhe janë në zonat në bashkitë. Nuk janë të bashkitë më dha. Në bashkitë më dha nuk kanë zjerë pëthuj sa si një kandidat pasi në zonë, për shembull në bashkinë Elbasanit, pesat dimu kam zoti i botë që kam bështetë në gjitha palme. Përfshirë këtu dhe zoti Talibe dhe... Me gjitha ta asgjë nuk dje, zoti Saliu, nëse keni ju informacione dhe akord, po të pak të në publikisht nuk dje se si do të veprojt. Në marsë në registrimin për kje në shkur që i ke... Në marsë në registrimin... Në këto 2 muaj nuk dje se qëfarë do ndodhë, nëse do të dalin edhe të bashkitë më dha kandidatët e Ali Beajt. Pra janë 2-3 muaj në zhvillim që pritet një angazhim personal për palme për të nxjerrë dhe për të arritur tek kandidati përbashkët. Sa do arrijnë këta mbetet për të parë. Nga ana tjetër duhet të shtohet diçka lidhur me atë që tha zoti Meçi sa i përket fushatës, ë? Po. Të nisur nga ana e Partisë Demokratike lidhur me primarin. Si e shoh dhe si e mendoj unë, Partia Demokratike me primaret dhe me nisjen e angazhimit dhe përzgjedhjen e kandidatëve shumë herë më parë se sa ç'ndodhin më parë me zotin Basha, ku kujtoni ato emrat e dalë në kohën limit kur lista dorëzoi në orën 12:10 në KQZ ku kishte marruar dhe afati përfundimtar, është një zgjidhje e masë më e mirë kjo, ëh. Dhe kujtoni rastin e Amerikës, sepse kandidatët zgjidhen në Amerikë me përballje me debate dhe janë shumë herë përpara për zhvilluar. Kandidatët e opozitës janë të dezavantazhuar në raport me kandidatët e mashtrancës thellësisht pasi ata kanë nisur fushatën që kur kanë marrë postin e kryetarit bashkisë që në zgjidhjet e 2019-s. Kështu që edhe 4 muaj janë herët kandidatët, janë vonë kandidatët e opozitës për të nisur fushatën, sepse ka thellësisht avantazh nga ana kandidatëve të mashtrancës. Sa i përket zgjedhjeve, mendoj se garën më të fortë që mund zhvillojë koalicioni opozitar, padyshim do të jetë një garë që do të përqendrohet tek qytetet e mëdha dhe siç janë ato që mund cilësojnë dhe nga ana tjetër kryeqendrat apo kryebeteja. Mirë. Të gjithë betejës elektorale të 14 maj. Por aq është me dyshim pa dyshim. Është lëvizja e zotit Çela Shkodër që besoj se do ndikojë disi në një rivalitet shtuar të garës Shkodër, sepse pa lëvizjen e zotit Çela unë shikoja garën e Shkodrës një garë të fituar totalisht nga Partia Demokratike dhe koalicioni opozitar. Tani e vështirëson. Nuk është e mirëqen. Ditem do të shkohet rivalitet. Mhm.